Ndërsa është në negociata me qeverinë shqiptare për heqjen e ekskluzivitetit të fluturimeve Tirana International Airport, ka nisur tratativat për shitjen e kontratës koncesionare. Nisja e tratativave është konfirmuar për raport të vënë nga burime qeveritare, ndërkohë që vetë kompania nuk ka pranuar të jap asnjë të dhënë lidhur me shitjen. E kontaktuar lidhur me këtë çështje, kreu i zyrës së shtypit të Tirana International Airport tha se kompania ka vendosur të mos bëjë asnjë koment. Ndërkohë mësohet se tre kompanitë që zotrojnë aksionet e aeroportit të Rinasit kanë nisur prej kohësh tratativat për shitjen e kontratës monopolare. Burime pranë autoriteteve shtetërore shqiptare thanë se është një kompani kineze që ka paraqitur interes për blerjen e koncesionit. Tratativat për shitjen e shoqërisë vijnë në një çast kur qeveria është në prag të gjetjes së marrëveshjes me shoqërinë koncesionare për heqjen e ekskluzivitetit të fluturimeve ndërkombëtare. Pas 2 vitesh negociata qeveria bëri me dije se e bindi kompaninë të heqë dorë nga ekskluziviteti i fluturimeve në këmbim të zgjatjes së kontratës koncesionare, e cila është 10 vjeçare.